Të dashur televizikus të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Në mbar historinë e Shtetit të Bashkuara, vetëm dy katolikë janë zgjedhur ndonjëherë në postën e presidentit, John Kennedy dhe Joe Biden. Ky rikthim në krye të shtëpisë së parë, i një katoliku duhet të ishte një moment krenarie për komunitetin e shumë milionësh katolik në Shtetet e Bashkuara, ku bëjnë pjesë edhe dhjetra mijë shqiptarë. Mirpo, katolicizmi i presidentit Biden ka qenë shumë një temë debatësh se sa feste në rradhët katolike amerikane. Në një vendim të i peshkve katolikë të Shtetit të Bashkuara, po dëshmojnë publikisht pa kënaqësinë e kishës me presidentin e fesë të tyre. Me një votë 168 pro dhe 55 kundër, konferenca i peshkve katolikë vendosi hartimin e një dokumenti edukues, siç e quajnë ata, që synon të fshikulloj politikanët katolikë, përfshirë dhe presidentin Joe Biden, që vazhdojnë të kryejnë rritin e marrës së komunionit në kishë, ndërkohë që mbështesin të drejtën e abortit. Për kishën katolike, aborti është thjesht një vrasje e një njeriu. Ndihmës sekretari i shtetit në detyrë për Evropën dhe Eurazin, Filip Riker, do shkoj në Itali, pastaj në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut, gjatë vizitës në Tiranë. Më 30 qershor, ndihmës sekretari i shtetit në detyrë do takohet me kryeministin Edi Rama dhe zyrtarë të tjerë për diskutuar marrëdhëniet e Shtetit të Bashkuara dhe Shqipërinë dhe fusha të tjera të interesit të ndërsjellë. Me një korrik, zoti Riker do të jetë në Ohër për të marrë pjesë në konferencën Rruga drejt Prespës, ku thekson mbështetjen amerikane për dialogun e vazhdueshëm dhe bashkëpunimin drejt stabilitetit të progresit në mbar rajonin. Po në Ohër, ai do takohet edhe me kryeministin Maqedonas Zajev, ministrin e jashtëm Osmani dhe zyrtar të tjerë të lartë për diskutuar rreth prioriteteve të përbashkëta për Ballkanin Perëndimor. Gjatë periudhës 22-29 qershor, ndihmës sekretari i shtetit do të shoqëroj sekretarin Blinken në udhëtimin drejt Berlinit, Parisit, Romës, Vatikanit, Barit dhe Materas. 19 qershor i ushtua festave kombëtare në Shtetet e Bashkuara pasi presidenti Joe Biden nënshkroi atë në ligj ditën e njëjtë. Pro-afrikano-amerikanët e kanë festuar këtë ditë duke filluar që shka viti 1865, kur sklevërit e fundit të robëruar mësuar se kishë fituar lirinë e tyre 2 vjet e gjysmë, pasi presidenti Abraham Lincoln nënshkroi proklamatën e emancipimit. 19 qershori ka qenë gjithashtu një ditë për të reflektuar nga luftës e afrikano-amerikanëve për liri dhe drejtësi për të mësuar brezave të rinj historinë e tyre. Juneteenth ka qenë fest në pothuajse 50 shtetet amerikane në distriktin e Kolumbias, gjithashtu vitin e kaluar në vazhdim në miliona njerëz që demonstruan kundër pranësisë racore pas vrasjeve të George Floyd, Breonna Taylor e të tjerëve, një grup dy partiaku përpoqi Kongresin ta njihte 19 qershorin si një festë federale. Të njëjtën, pas më shumë se 150 vjetësh, Juneteenth u bë festa më e re federale përmes një ceremonie në shtëpinë e Bardh, pas një projektligji miratuar në fillim të kësaj jave nga Kongresi. Është një festë emancipimit afrikano-amerikanëve që ishin skllavëruar, por gjithashtu ditë për kujtimi. Mezi presë të shoh se si do të festohet kjo ditë dhe si do të përdoret ajo si mjet edukimit të njerëzve dhe si mund të na sjellë në fund të fundit më pranë asaj që synonte të sillte emancipimi, që është i ri për të gjithë. Mendoj se mund të jetë një zhvillim pozitiv për të gjithë. Ne, thot një nga komentuesit. Presidenti i Shtetit Bashkuar Joe Biden u ka bërë thirrje amerikanëve që të vaksinohen kundrejt koronavirusit, teksa i është bashkangjitur thirrjeve të liderëve të tjerë për kujdes pasi varianti Delta është i përhapur në të gjithë botën. Presidenti Joe Biden njoftoi se në Shtetet e Bashkuara janë bërë 300 milion doza vaksine kundër koronavirusit që kur ai erdhi në shtëpinë e Bardhë në 20 janar, por administrata amerikane ka të ngjarë të mos realizojë objektivin e shprehur nga presidenti për të vaksinuar të paktën pjesërisht 70% të amerikanëve të rritur brenda festës së pavarësisë 4 korrikut. Gjatë javës të fundit është vërejtur një rënje interesimit për vaksinim, gjë që e vënë në rrezik synimin e presidentit Biden. Varianti Delta, që fillimisht është detektuar në Indi, është bërë varianti dominues në botë koronavirusit dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë më 18 qershor. Po ashtu, ky variant që është më i transmetueshëm pritet të bëhet dominant edhe në Shtetet e Bashkuara, të drejtoresha i qendrave të kontrollit për ndalimin e sëmundjeve Rochelle Walensky. Walensky tha se amerikanët që vaksinohen do të jenë të mbrojtur nga varianti Delta. Shifrat e çojnë numrin e përgjithshëm të rasteve në Michigan në 800.983.164 dhe të vdekjeve në 19.612. Që kur virusi u zbulua për herë të parë në mars të vitit 2020, sipas Departamentit të Shëndetit të Shërbimeve Njerëzore të Shtetit. Shkalla e rasteve dhe shtrimet në spital janë në rënje,
për 8 javë dhe shkala e pozitivitetit në gjithë vendin ka rënë në masën 3.4%. Guvernatorja Gresham Whitman në prill njoftoi planin New Vax to Normal, duke lidhur kufizimet e ardhshme të Covidit me përqindjen e banorëve që kanë marrë dozën e tyre të parë të vaksinës koronavirusit. Të njëjtën administrata e guvernatorës njoftoi se do të shfuqizonte pjesën tjetër të kufizimeve kryesore të shtetit në datën 22 qershor. Nga e hëna pra, 60.5% e banorëve të Michiganit mbi 16 vjeç kanë marrë të pakën një dozë vaksine COVID-19. Dhe së fëmijët e moshës 12-15 vjeç në shtetë u bëndë pranushëm për vaksinën Pfizer në fillim të këti muaj, rritja popullsisë uri përqindjen e popullsisë të vaksinuar në 55% pra urja e moshës. Whitmer ka thënë se furnizimi me vaksina po të kalon kërkesat dhe është me shpresë që ne të arrijmë në 70%. Gazetarja Ira Londo nga Athina, mingjare që ka tronditur vendin fqin me Shqipërinë, e më gjërë vrasje 20 vjeçares Caroline nga bashorti i saj. Gjare tragjike ndodhin në maj, kur për javë me radhë media greke u aludua se autorët ishin shqiptarë, nisur nga dëshmia e bashortit të viktimës e kishte dëgjuar të flitej shqip nga grabicit. Por pas bardhjes të së vërtetës nga policia, rezultoi se autori ishte vet bashorti, i cili kishte inskenuar krimin si grabitje. Lidhur me këtë, gazetare Londo tha se për 37 ditë, me radhë, mediat greke kishin tituj lajme bombastike për shqiptare që të rroqin vëmendje e gjithë Evropës. Kjo si pasaj ishte shokuese për shqiptare që jetojnë në Greqi, të cilët pristin se kur do shpërthente bomba dhe kur do të vinte ditët e turpit për ta. Ishte tepër shokuese ngjarja dhe mënyra se si u vra e re, gradualisht pas një dëshmie të pilotit që kishte dëgjuar gjoja të flitej shqip dolën titujt bombastik. Për 37 ditë dolën lajme bombastike që tërhoqin vëmendjen e të gjithë Evropës. Pse duhet publikoheshin titujt vazhdueshëm me të kishte deklarata të jashtëzakonshme nga mjaft figura të rëndësishme të vendit, jo vetëm politikan, por dhe rrjetet sociale, kryetari i prokurorëve postonte një pyetje: "A imagjinoni dot një grek të bëjë një krim të tillë?" E përgjigja sot është: "Po." Imaginojmë, tani mediat greke janë pozicionuar hapur me tituj ndjes shqiptare, e tani janë të detyruar të justifikojnë edhe ndaj komunitetit shqiptar, shton gazetarja Londo për racizmin e tyre. Përcisin e kryetarët federatës pa shqiptarët Amnikës Vatra dhe se shqiptarë Amerikanë nga Kosova, shkruan kryetari i Vatrës, Elmi Berisha, kundërshtojnë me forcë krimin e ministrit sërb në shtetin e pavarur Kosovës. Të gjithë ne jemi të shqetësuar me tezën se Kosova ka detyrim të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Për çdo shqiptar kjo tezë është e papranueshme. Të gjitha këto mendime dhe zhvillimi të shtetit të ri të Kosovës janë mirëpritur çdo herë nga leadershipi shqiptar në Prishtinë në Tiranë. Deklaratat nga Washingtoni zyrtar janë përshëndetur e pranuar nga shqiptarë amerikanë. Federata Vatra dhe shqiptarë amerikanët kanë qenë gjithmonë në mbështetje politikave të shtëpisë së bardhë, Kongresit, Senatit dhe Parlamentit amerikan të shtetit. Vata dhe shqiptarë amerikanët kanë bërë të qartë se asnjëherë nuk do të lejohet që të kemi një Bosnjë të dytë apo një mini Serbi në Kosovë. Ky është dhe mendimi shumicës absolute i miqve pro-shqiptarë në shtëpinë e bardhë, Kongres, Senat dhe në Departamentin e Shtetit në institucionet të tjera të shtetit amerikan, ka theksuar në letrën e vet Berisha. Shqiptari Aleksandër Miçi kandidoi për Këshillin e Qytetit, distriktin 13 në zonën Pelham, Parkway, Morris Park, Pelham Bay, Thongs Neck, Pelham Garden, Allerton, Williams Bridge dhe City Island. Në një zonë zgjedhore, votuesi shqiptar përbën një numër të rëndësishëm të distrikt. Pjesëmarrja e votuesve mbi të gjitha komitetit shqiptar në masë në këto votime do të siguronte një fitore të sigurt për kandidaturën time, thotë Aleksandër Miçi, do të siguronte 11.000 vota që janë mjaftueshme për fitore në këtë garë. Për momentin në fushatën elektorale, po zhvillohet gara në partitë politike nga ana demokratëve, por gjasat që në zgjedhje të përgjithshme përfundimtare unë përballem me Marjori Velasquez. Unë nuk kam garë brenda partisë sime, kjo më favorizon dhe motivon, thot Miçi, që është republikan. Ky është një besim i madh nga partia që unë përfaqësoj. Sigurisht është vlerësim edhe për komunitetin shqiptar në skenën politike dhe në angazhimin politik e qytetar. Është e dyta herë që kandidoj për post politik, një herë si New York State Senator dhe tani si antar i Këshillit Bashkiak për qytetin e New Yorkut. Platforma ime e kandidimit është një platformë konservative, ku si parim kryesor është limitimi i rolit të qeverisë në jetën e njerëzve, ku qeveria duhet të jetë arbitër dhe jo si gjandar, thotë ai. Arban Domi, drejtuesi i departamentit të zhvillimit të vaksinave pranë kompanisë Geovax, i ftuar në lidhje Skype,
fori për kombinimin e dozave të vaksinave, si pas ekspertit domi vaksinat mund të kombinohen, por efikasitet do të ketë vetëm se nëse doza e dy do tjetë Pfizer apo Moderna. Është hera e parë që lejojnë kombinimit e vaksinave, por elementi bazë në këtë rast është i thjeshtë. E para duhet përmendë se vaksina e dytë duhet jetë më efikase se vaksina e parë përdorur dhe për mendimin tim dhe shumë specialist se doza e dytë duhet jetë gjithmonë Pfizer apo Moderna, sepse deri më tani këto dy vaksina janë më efikase. Artistja shqiptare me fan botërore, Ava Max, po vazhdon të shijoj sukseset shumë të në sferën e muzikës. Këngët e saj numërojnë miliona dëgjime në mbar botën dhe platformat muzikore, duke e bërë kështu ndër këngëtarët femra më të dëgjuar globalisht. Hiti i saj, Sweet Vibe Psycho, me cilën debutoi në tregun ndërkombëtar i dha asaj suksesin e madh, ka tejkaluar tashmë shifrën e 1 miliard dëgjimeve në atë që njihet si platforma më e madhe muzikës në botë, në Spotify. Për ta përgëzuar për këtë sukses, Spotify ka dedikuar një billboard artistës shqiptare në sheshin Times Square të New Yorkut. Ata kanë shfaqur portretin e Ava Max me përshkrimin Klubi i Miliarderëve, referuar kështu faktit që ajo tashmë është një nga artistët me miliarda dëgjime në këtë platformë. Festivali i këngës për fëmijë në Shqipëri dhe Marlin Got Talent në Kanada janë dy aktivitete që ndan mes një bote tërë, por që kanë shumë të përbashkëta asa mund të mendohet. Janë aktivitete që u dedikojnë fëmijëve dashurisë të tyre për këngën shqiptare, pasionit për muzikën. Kori i fëmijëve, MGT Choe, sot ka 20 antarë, ku përfshihet kori të rinjve dhe me 12 të rinj, një merit veçantë për suksesin e korit, ka muzikantë Javier Nisa talentuar, Entela Galangji në Susë dhe koncert majese në Tartën e Torontos Philharmonic Orchestra. Entela Galangji e ka mbështetur voluntarisht kori që në krimin e ti duke kompozuar dhe aranxhuar muzikën e 50 këngëve. Së bashku me të shoqin muzikantin talentuar Qasim Kalushi, mësues dhe drejtori ekzekutiv i GTPO, si dhe Mara Çakon, mësuese dhe pianiste në GTPO, kanë shoqëruar korin dhe solistët në skenë dhe në shfaqjet e MGT në vide. Këtë po shihni pikërisht një interpretim të këtij kori, po jo të gjithë së bashku, po në mënyrë virtuale në rastin e festës sonë kombëtare 28 nëntor. Dhe tani një grup lajme shkur. Studiosi i njohur Idris Lajma, ashtu se në të kaluar nuk erdhi dëuar poshtë në selinë e vatës, ai solli rekordin në shtypur në shtypshkronjen e diellit, rekord që regjistron punimet dhe vendimet e zgjedhjeve bilancet financiare të kuvendit të vatës të 6 korrikut 1919, të cilën Lama ja ka dhuruar vatës me një sër dokumentesh të tjera me vlerë. Në 13 qershor 1912, vatra njihet zyrtarisht nga shteti Massachusetts. Në kalendarin e vatës në rekordet arkivore, shkruhet më 13 qershor 1912, u njoh për shtetit të Massachusetts dhe mori diplomën e saj si charter të shënuar nga zoti Albert Langtry, sekretari i shtetit, me aplikim ishin shënuar emrat dhe Faikbe Konicës, Lamicikosit, Farnolit, Kristof Lojit, Elia Tromares, Nauncerës dhe Kosta Kotës. Soprano e shqiptare me fan botërore, Monela Jau ka shkëlqyer në edicionin e 10 të spektaklit Muzik en Fet në Francë. Premiera është vajtë premten në kanalin televiziv francez France 3, dirigjuar nga Luciano Acosella dhe Didier Veneti. Koncerti përfshin pjesë nga repertori Verdit, Donizetit dhe Bellinit dhe u transmetuan në zemër të teatrit të famshëm antik d'Orange. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dam fund edicionit ton informativ, do të takohemi në emisionet të tjera. Natë e mirë!